Eu observo o Cristo. Vlaze ne motra, ne gjithë dhe dim që sot është e festa dine e kohës e pashkëve, por e kemi afer feste e pajtorit të saj familie, dhe pasi që dërmarioni më ftoj që këtë tri ditë të fillojmë, atëherë gjithmonë e dim që duhet ta shpërthejmë atë fjalë Zotit që ndëgjum sot. Por, unë jam mënuar që po ashtu, për shkrimin e shenjtë pra, sepse kemi në shkrimin e shenjtë edhe që fletë për punën. E masë jo është Josefi punëtor, pajtar, i kësaj familje. Atëherë do të mundohemi që të zbërthejmë pra kuptimin e kësaj feste, pse lusim na shën Josefin punëtor. Mas pari, duhet të dim se ditën e punës, pra, që e lusin marë bota një majë, e kanë filluar në vitin 1889, si ditë punë. Por kisha, si gjithmonë, është kujdesu që kremtimet pagane dhe botnore t'ju jep një përmbajtjet krishten, t'ju jep një frymë të krishten. Në këtë kuptim, Papa Piu XII e ka caktu që një maj t'ju kushtohet Shën Josefit punëtor, si pajtor dhe si shembull i punës. Ne e gjejmë fjalën e Zotit që e lexojmë kemi në shkrimin e shenjt dhe dëgjojmë se është e dobishme në mënyrë të shumë thjesht për të medituar mi punën dhe punëtorin në kuptimin e fesë. Në librin e Zanafilës na përshkruhet krijimi i njeriu të parë. Na paraqitet Zoti si krijues, pra si punëtor, i cili 6 ditë ka punu e 7-ën ka pushu, tu e shejtnua ditë që t'jetë pushim edhe ditë e shejtë. Njeriu i krijuar në përgjasim të Zotit edhe më fort e se kuptimin e punës, sepse është i ftuar, i thirrur prej Zotit që t'jetë edhe ai krijues, punëtor në përgjasim me vetë Zotin që është krijues i kryesor. Pra, Zoti e thret njeriu që t'jetë bashkë krijues me Zotin. Njeriu pra me punën e tij i përngjan vetë Zotit. Zoti adhuron njeriu tokën që ta punoj, zhvilloj dhe ta kultivoj, pra ta vazhdoj punën e Zotit që ta bëj tokën sa më të mirë, që t'i përshtatet jetës njeriu e ta bëj sa më të këndshëm për jetën e tij. Dhe prej saj toke të prodhoj ato gjëra që i nevojiten për jetën e tij tokësore. Siç po shihni vllazë dhe motra, puna në fillim ishte dhurata më e mira e Zotit për njeriu. Dhurata e cila i mundëson njeriu të përngjaj krijuesit të vet. Pra, puna në fillim ishte bekim për njeriu. E ne sot të shukua shpesher ankesat e njerëzve dhe të punëtorve, sidomos mund të pyesim si dhe ku humbi ky kuptim i punës si bekim, si dhuratë e Zotit. Në atë moment, kur njeriu deshti ta zënë vendin e vetë krijuesit, pra njeriu u mundua që ta zënë vendin e Zotit, që hajtë bëhet Zot. Prej atij momenti, njeriu e humbi gëzimin e punës, për ta puna u bë mundim
u më barë e rënë e jetës ti. Për atë arsye, sot në gjojnë, kur ka punë dhe punën, ankohet punëtori që e ka punën e rënë, që nuk paguhet, sa e meritën, që punën vetëm ai e tjerë të rrinë. Për këtë pretendon se në atë rreth ku jeton të jetë ai pa cilin nuk mund të bëhet asgjë. Pra të jetë që një zot i vogël. Kur nuk ka punë, prapa ankohet se i ka humbë të drejtën njerëzore, se nuk i japin punë, ose nuk do të punojnë se meditja është për të shumë e vogël. Nuk dëshirojnë të punoj tokën që ka, se nuk ka fitim si që mendon ai. Nuk dëshirojnë të punon as punë të shtëpisë se nuk i paguën kush për atë punë që bën. Kështu mbredh rrugëve, ditë a ditës, duke fajsuar gjithë tjerët, vetëm vetën ju. Sa probleme dalin dhe sa komplikohet jeta njeriu që ka humbur kuptimin e parë të punës. Këtë dhura dhe aftësi që ja dorëzoi Zoti që të bëhet bashkëpunëtori i tij, bashkëkrijuesi i tij. Fjalët e shkrimit shenj e rendisin edhe vetë birën e Zotit Jezu Krishtin si punëtor, sepse e njim shkrimin shenjë ku e quajtën djali zdrukëtarit. Në të vërtet, ata që e quajtën ashtu më këtë emër, donin të aposhtëmin, duke thënë se ai nuk është kurfar profeti apo diçka tjetër, por një njëri i thjesht si gjithë të tjerë. Por një kësisht, me këtë shprehje, e kanë thënë një të vërtetë madhe, e cila ka një përmbajtje të pasur. Na tregon se cilë është shtresi takon te Krishti shëlbusi. Na tregon se ka lindur dhe rritur në një familje punëtore, në familjen e Jozefit që ishte zdukthar dhe kështu i takon te shtresës së punëtorëve. Kështu mund të themi se shtresa e punëtorëve u ndërua shumë, se më kësaj shtrese Zoti i ia dha birin e vetë që do t'jetë mësus dhe shëlbus i botës. Vllazën e motra këtu shofim rëndësinë dhe madhështinë e shën Jozefit. Ky është i thirrur që t'ia jap emrin Krishtit dhe njëkohësisht fisit dhe shtresën që do t'i takojë. Pra, si pas shën Jozefit e mori emrin Krishtit. Si pas ti i takoj fisit të Davidit, dhe si pas ti i takoj shtresës punëtore. Çfarë do më thonje ka fjale e Zotit për ne, para festës së punës dhe punëtorit që e presit? Puna është bashkëpunim me vetë Krijues. Gjithë ata punëtorë që punojnë punëdore, ata me duar të veta e zhvillojnë këtë botë dhe e krijojnë të mira materiale për jetën e njeriu. Me punën e tyre vazhdojnë krijimin e Zotit sipas urdhrit të tij dhe kështu punëtorët participojnë në nderin e krijimtarisë së krijuesit, ata janë krijues si Zoti. Ata që punojnë në edukim dhe arsim, shkencë dhe kulturë, artë dhe fe, pra që veprojnë në kishë, vazhdojnë të rrumullaksojnë veprën e Zotit në krijimin e njeriu, që ta bëjnë sa më të përngjashëm me Zotin, në dije drejtësi, në dashuri që të jetë antarë sa më i dobishëm dhe i rëndësishëm për shoqërinë njerëzore. Edhe këta janë bashkëpunëtorë të Zotit. Edhe këta vazhdojnë veprën e krijimit të Zotit. Edhe punëtorët shoqërorë, nga ata që merren me politikë, punë sociale, shëndetësore, deri tek përfaqësuesit e sindikateve, gjithë në një mënyrë janë në detyrën e krijimit të një jete më të mirë,
dhe dinjë të ose për njëri. Në krijimin një shoqërie më të drejtë dhe më të begatë, por se njerëzit do të anëronin njëri tjetrin e sidomos ku do të anëronin punën e njëri tjetrin. Dhe kështu të krijon një ambient ku njeriu do të jetë i mirë dhe do të përjetoj një botë më të mirë se që e shokim. Këto mendime na dalin nga fjala e Zotit që dëgjojmë dhe lexojmë në shkrimin e shenjtë, edhe pse shpesh ndoshta shkrimi i shenjtë na vlen edhe e matim ose e kemi në shtëpi më tepër si bukurinë se sa e matim me lexuar të dash, gati për çdo ditë me marr me lexuar ka një pjesë shkrimi i shenjtë. Një gjë nuk duhet të harrojmë ne të gjithë. Këtë vepër e punë që ka njeriu, dhe ajo është kryesori. Pra njeriu duhet jetë gjithmonë në qendër. Sot mirësht, në shumë raste, anë e marë botës gjërat kanë zënë vendin e parë. E kjo është krejtësisht e mrapsht, se ajo që ka Zoti dëshirën të bëj me punën që ja ka dhënë si dhurat njeriu. Porosia pra e fjallet së Zotit për ne si besimtarë është që ta kuptojmë dhe ta pranojmë punën tonë të përditshme në shpirtin e fesë, besimit. Ta pranojmë dhe ta kryjmë si thirret Zotit si bashkëpunim me vetë krijuesin. Kjo pra është një hapësirë në rëndësishme ku ne ta kohemi njëtën tonë përditshme me Zotit. Takim në ndërgjegjen tonë. Ajo për cilën Zoti do të na gjykojë është besnikëria jonë në punë si bashkëpunim me Zotin. Është vërtet se në jetën tonë duhet lutemi të marrim pjesë në mesh, pra duhet jetojmë si të krishterë, të vërtet, kemi familje e krishterë, të edukojmë fëmijët në frymën e krishterë, por nëse anashkalojmë punën tonë, dhe nuk kemi besnik në punën tonë, do t'jetë një shprasi e madhe, një mangësi në rrugën e shërbimit tonë, sepse ka shumë themelues të rregullave të ndryshme, cilët e kanë udhërrëfysin, i cili thotë lutu dhe puno. Është në një porosi para fesës së Shën Jozefit puntor vllazën e botës. Lufta e punëtorëve në të gjitha lamitë e punës si luftë për ndarjen e drejtë të të mirave që i kanë fituar me punë. Kjo luftë është legjitime dhe e drejtë, por kjo luftë duhet të jetë gjithmonë nën kornizën e drejtësisë. Ata që ti nuk dëshiron të ta bëjë tjetri, mos i bën asti aty. Mos mbajtja e kësaj rregullore themelore të ligjit natyror na sjell në dhunë, në rrezikimin e jetës të të mirave, të së afërmit, të atyre të pafajshëm, na sjell siç e quajmë na revolucion. Kurse revolucioni besoj gjithë e di, do të thotë vrasje, hajni dhe ardhje në krye të shoqërisë të atyre më të këqive, fundrinë me njerëzimin. Për këtë njerëz të mendjes së shnosh, e sidomos për besimtar, nuk ka vend për revolucion, edhe në luftën sindikale që është në marrë botën. Menja dhe feja duhet na tregojnë edhe të drejtët tonë, por edhe obligimet tonë. Më mirë është të vim të drejtët tona edhe me hapa, që i thonë ka i herë të kërmili, por në paqë, se sa me veprat ngutura të arrim të një dhunë që gjithmonë është e pa kontrolush. Vllazër e motra, në çdo mesh, pas lutjes aty, ne lusim një pjesë të meshës, e cila shpjegon pjesën e fundit të oratës. Të oratës aty. Aty ne lusim na lëron nga e keqe apo i keqe.
nga të cilat të këqija lut kisha që të lirohemi. Të lirohemi nga dhuna sidomos, e cila shpeshherë na bjen në shkatrim. E ta lutim Zotin sot që të na mundësoj në jetën tonë, me lutjet tona, me urat tona, që prap t'ja kthejmë atë blerë, atë dhurat të madhe që na ka dhënë Zotit të punës, t'ja kthejmë bekimit. Sa bukur e kanë pas një traditë nana tona të moshë, pa marë parasysh qysh prej mëngjesit kur arsua, pa ba kryqa lutë, edhe bukën që se ka njësë me gatua, mas pari a lutë, ka ba kryqë. Që Zotin ta bekoj edhe atë bukë si e punën, si e gatua. Ma ashtu nara kur kanë shku për në thonë, o të njëtë e në shanë kanë përdu. Kanë ba kryqë, janë lutë, që edhe ajo punë e korjes, apo e mjeljes, apo qdo gjatë që, është ma të bëhet prapë në emën Zotin, prapë me bekim. E kur ne e kthejmë këtë, do me thonë një të parë që ja ka dhënë Zoti punës, atër do të shokim që sa shumë e sa ma e lehtë do tjetë puna jo në përdiqme, edhe sa me gëzim do të afilojmë gjdo punë dhe do të amarojmë gjdo punë në emën Zotit. Amen. Kjo të dhe Zotit.